Lavdi dhe falëndërimesh për Allahun fuqiplot, I cili është Zoti I vetëm që meriton adhurim. Salavat dhe selamet e dërgojmë pejgamberit alayhi salatu wassalam, që është mësuesi I njerëzimit dhe profeti I fundit jon. Këto salavat dhe selam janë për familjen, shokët dhe gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij deri në kiamet. Keni frikë dhe respekt për Zotin, ashtu si takon atij dhe asesi, mos vdesni vetë se me iman. Të nderuar vëllezër, pejgamberi alayhi salatu wassalam e ka dhënë një rregull të fesë, që është I pandryshueshëm. E ka takuar një herë Abu Dharrin, po një herë tjetër Muadhin, të dyve ju ka thonë këtë rregull. Fjalë shumë e shkurt, ama që është metodë e jetës deri në vdekje. Ittaqillaha haythu ma kunt. Ka thonë, ki frikë Allahun, bëhu I devotshëm, ki frikë Zotin, kudo që t'jesh. Kjo është një rregull që neve si besimtarë ne jep me kuptu, o ju musliman, nuk guxoni me ndryshu ju nga devotshmëria, pa marrë parasysh rrethonat nëpër të cilat ju kaloni. Pa marrë parasysh ku jeni edhe çysh jeni. Ma thjesht edhe ma shqip, o ju musliman, nuk guxoni ju më konë musliman të mirë në xhami edhe në Kosovë, e kur shkoni në Evropë ose dikon në udhtim me dal meç. Nuk vlen ai rregulli I disave prej nesh që kur shkon në Evropë nuk e gjun levorën e bananës për dritare ose kanaqen e pijeve energjike ose gazume, e atje se gjun këtu e gjun. Kudo që t'jesh ti dush më konë musliman I njëjtë. Po I lajmë rregullat e kësaj dunjaje. Po I lajmë rregullat e njerëzimit, se atje ka kamerat që e plaka pi dritarës. Na s'punojmë me plaka dhe pleq. Na punojmë me rizat Zotit. S'ka nevojë me na pa kërkush kamera. Na punojmë se na shallaj. Ittaqillaha haythu ma kunt. Ku t'jesh të t'ju Zotit. Vetë që kaq. Na nuk jetojmë me rregulla që këtu zban në vendet islame, po në perëndim atje është veni jo muslimanëve dhe tash pa kredis, po bon se pe marrë shtëpinë e parë dhe kjo para po ta nxjerrë edhe qiran, po ta nxjerrë edhe dytën, o vëlla jam. Këto matematika që tërgoj që ka bo, s'janë matematika islame, kërkoj falje nëse dikon e preki. Na duhet me thonë hakin, në formën më të mirë, më të butë, ajo që është e nevojshme merr. Ajo që s'pëlqen për me hiç më se merr. E rëndësishme është me thonë të vërtetën në mënyrë të butë pa prej kërkan. Pse s'po bojnë ka këtu e po bojnë ka atje? Aso është e dini Allahit? Qëtë shqiptari, ka tha me plot përgjithësi, thotë unë nuk bëj zina me shqiptar, ka unë jam patriot, me kanë ban zinati, me të hujat. Ma bëni halal, që kjo është pageron, kjo është eran, kjo është tolerot, o vëlla jam, haram jo haram, o vëlla jam. Të t'ju Zotit, shkon tjetër prej Prizrenit, shkon në Tiranë, me bo harame, shkon atje, shkon këtu, ittaqillaha haythu ma kunt, ku t'jesh të t'ju Zotit. Ne nuk kemi fen tonë që si dalish për vendlindjes, bën çka dush, zgjedhu. Jo, se ka Zot ka mas. Ai që të sheh, Zoti është ai që ty me dijen, shikimin, dëgjimin, çdo sen, ki me laçët ngjatë edhe të majtë. Zoti yt është ai që kur po vjen vdekja, po porulesh. Kur po ndon familje vdekja, po porulesh, po vjen pengon hoxhën, hoxha ç'a më bën, çish më hap çish thosh ti hoxh. E pse ti e çaj njëjtë që kur po vjen dashma jote ti s'po don me ni për hoxh. Po shkon po shkruhesh rrugëve ku e di çka. Edhe tash ti po thuan çaj që duhet me bën edhe dashmën me tut Zotit. Me tut Zotit duhet me bën edhe dashmën. Është një mirësi që ditën ai e bën dashmën. Edhe mbrëmje e bën dashmën, 12 natës vjen në xhami menuse. Menuse. Hoxha na kanë bërë diçka. Edhe një men jo shko te tupanxhia, sa ata e imagjin. Tja, dush më konë që e besimtar që kur ka dek baba dhe nona, pse tash ndarsëm, pse në momentin që e kryte dhe gjeta apet te, nuk e ka feja vllazni me turra, nuk e ka feja me turra.
Tutje Zotit kudo që t'jesh, ti je stabil. Harami në haram. A be pjesë sa të pa kërkosh, këtu s'ka gajle, s'ka. Është një ide e jo muslimanëve, po një sekti të shtirur si musliman, A i kupton e? Që si ti kalosh që ka që kilometër, s'ka gajle dhe me bon amoralitet. Të lejohen haramet. Jo, vlla jam. Nuk është kjo e vërtet. Pejgamberi ka thonë, tutje Zotit kudo që t'jesh. Takva, i kanë thonë njëri tre sahabëve, çka është devotshmëria takvalloku? Ka thonë, është një fushë madhe e mbushur me xhemba, me ferra. Edhe ti ka të ecësh, mundosh mos më shkel në çato ferra. Me vun çto ka kamën, masane me kthy pak maçanina. Deri dalesh atje në skaj. Çka thotë është, çka fusha është devotshmëria. Çato ferrat janë haramet. Që ti dush mu tut, mu rujt, mos me shkel në për harame, atje fundi është momenti vdekjes. Kur ta kryen misionin edhe mbyllën qitapet e tua, ti nuk i ke shkel që ato therrat. Vllazën, du me thonë edhe një gjë, kur shkani në për gërbete, keni kujdes. Kur shkani vizita, sidomos tash me liberalizim, ju jeni musliman, kudo që t'jeni. Kudo që t'jeni. Kretë për ajshen mishen e dere të që edhe unë e hongra me ta. Nuk është arsuetim kjo. Unë di hala dhe ma, ju din hala ma shumë se sa unë. Muslimani tutët Allahu Gjalleshanuhu. Është e vërtet se shejtani ndikan kur jenë vetëmi kur nuk njohin njerëzit. Unë e di ata. Prandaj edhe në Islam nuk lejohet vetmia, as udhtimin vetmi, as nejen vetmi. Sepse nefsi jam më i dopt edhe as pa më shë kërkush i jami. Edhe dëshira nga shejtani, ai besë s'ka gale. Është më e madhe, prandaj çka? Zoti është afër teje. Wa liman khafa maqama rabbih jannatan. Kush i tutet Zotit, e ka nga Zotin. E ndjen praninë e Allahut azza wa jall me dijen edhe shikimin e vet. Do të ketë dy xhenete. I vetmi ajet që ja përmend, Allahu na ka premtuar një xhenet. Për këtë punë xheneti, dy xhenete. Për ata që i tutet Allahu xhalleshanu, kur kërkush nuk e sheh. Kur kërkush nuk, ai thot unë nuk i thej rregullat e Allahit. Nuk guxojmë na me ra prej provimit në për situata të caktuara. Çaj Zot të cilit ti i bën ibadet në publik, çaj është kur je vetëm. Çaj Zot që i bën ibadet kur je në Kosovë, çaj është edhe në Evropë. Çaj Zot që kur je mirë, edhe po thua alhamdulillah, çaj është edhe kur je në zor. Pse në sprovën e parë? Pse në sprovën e parë na bim pi provimit? Pse? Pse na detyrimisht me shku me menun të harami? Nis provë më të vogël, kum një hoxha që filan me përdor filan haramin, mishderi, ynyrderi, alkool, mos pushnosh ke filan smuja. Ka dalë çdo sen që Allah ka bën haram nuk ka dobi prej ti. Pse ti bjen pi provimet? Po që jam pak ngusht, a bën një pse bjen pi provimet me të parën? Pse çkon mendja gjithmonë ka keqja kumnice, në filan vendin me shku te filan tyrbja, te filan vorrit, te filan pse bjen? Tutja Allahut kudo që t'jesh, në çdo gjendje që je. Të ndërruar vëllezër pa dash me zgjat më shumë. Pa këthe edhe njerë pa tham. Resulullah na ka këshillu tutjeni Zotit kudo që jeni. Qysh do që jeni. Edhe në fund e ka vazhduar me një pjesë. Nëse ndodh që e bësh një të keqe, pasoj me një të mirë me një herë. Me ta fshin sa më shpejt atë keqen. Mos me ta zanë keqe e parë, harami i parë, harami fal. Harami i dytë, haramin e parë. E banë një stakfirullah një haram, helbete. Na, njerëz jemi. Çka më bëm, më shpejt me bëni të mirë. Ose të njëjtë me madhësi që me mund, me fshi, ose më të madhe. Që më smilon vend harami i parë, me pru dytin, e me pru tretin. Deri kur? Deri sa thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kjo zemra që me iman është e bardhë, të nxihet prej gjunaheve. Kur nxihet prej gjunaheve, nuk dallon më çka e mira, çka e keqja. Andaj nëse doni me ditë, pse disa njerëz që ditësh ti, a kanë njerëzillëk në karakterin e tyne, apo ju ka vdek njerëzorja mrena dhe kanë mbet ose robota ose shtaz. Pse?
e bën haramin, edhe familjarit vet ja bën haramin. E shet gruan e vet, e shet çikën e vet. Ti thu, a ka njerëz lëk ky njeri? Jo, s'ka. Se zemra ti është nxin. Çaja që dallon senzori të mirën për të keqës ju ka mush me çaq haram, sa çdo sen ka vdek ai. Po boj, po e ban. E myt fëmijën e vet. E dhunon fëmijën e vet. Kur vdes zemra, po thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, është pshell me harame, ka dek, s'mund më allu kur gjën, krejt sa anët i ban. Andaj, nëse ndodh me e bo një gabim, pasoj me njëherë me një sevap, të njëjtë ose më të madh, që me fshin sa më shpejt e mos me ta zon gabimi i parë, dytin ose i dytit parin e kështu me radhë. Lusë Allah në gjellë që të na ruaj nga harami, kur jemi në publik dhe në vetmi, kur jemi në vendlindje ose në gërbet, kur jemi në darsëm ose në ndekje, kur jemi mirë ose kur jemi keq, kur jemi gëzueshëm edhe kur jemi mërzitshëm. O Zot, na mëso që gjithmonë më kanë afër teje, gjithmonë më kanë me devotshmëri, mos më harru se ti na sheh, na dëgjon, na përcjell, me laçet tua na i shkruajnë të mirat e të këqijat. Zot, na çoni melek që përmes tij kemi na inspiruar dhe më na forcu, asasi mos leja që shejtani me ndiku në mendjen tonë me shku ka harame. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Walhamdulillahi rabbil alamin.